Fillimisht më fillon nga bardhësia. Bora bie bardh. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bëu dua që Allahu xhallahu ala me pasur nga mëkatet, ka thonë Allahu maksilim lil khataya, Allahu menqini min al khataya kama yunqa thawb al abid min al danas. O Zot, më pasur nga mëkatet sikurse pasrohet rroba e dytë kur lahet. Po. Dhe pastaj ka bërë dua që Allahu xhallahu me pasur bil ma'i wal thalji wal barad. O Zot, më pasro me ujë apo me borë dhe me akull. Domthonë që kam këto që e ka përmendur që këtu janë si simbolika dhe synime të pastërtisë. Prandaj bora fillimisht bardhësia është simbolike e bardhësisë. Që pika vjen bora, a buron nga toka apo vjen nga qielli? Sigurisht nga qielli. Nga qielli. Domthonë çdo gjë që vjen nga qielli është e pastër. Ashtu do bësh, është mirë. Nëse kur bie bora në tokë çfarë ndodh? Shkrihet, bëhet lloç dytët, domthonë sigurisht. Këtu në tokë është a në tokë dytën gjërat apo? Jo në qiell apo. Do njëri çat prek për tokë, që është synonim i epshit, i kujtjes, këtu ku bën krimet, këtu dytën gjërat apo. Këtu morën kuptim tjetër. Ndërsa çka vjen pjallot është hajra apo. Andaj tha pejgamberi u sherru leysa ilejk, domthonë Allah Muhammed asem i tha Allahut o Zot, e keqja kur pe ti nuk vjen. Ja, për ti vetëm harë kemna, për ti e vjen bardh, ne e bëjmë zë. Për ti e vjen mirë, ne e bëjmë keq. Përta njëri është ta që i bën keq, njëri është ta që i bën zë. Po ti mbetet njëri ju, bestik mësimeve të qilit, me lene Allah Gjallewala, do të mbetet bardh. Nga se nuk ka katë të ndytet. To ka do të bëtë si kurse qilit. Përndaj, para simbolika, para është doon simbolika pasartis. Dhe ruajtjes, se asaj që vjen nga qielli, nga sa është e pastër tha, e nga qielli ka arbora, vjeshiu, po nga qielli ka Kur'ani, ka shpallja e Zotit Gjallë Gjallalu. Andaj është e pastër. Ajo është që pastron zemrat. Ajo është që pastron raportet e njerëzve me Zotin Gjallë Gjallalu. Wallahi, raportet me Allahun mbeten të acaruara, mbeten të ngarkuara, edhe të prishura, të rënuara, përderisa ato nuk ndërtohen mbi bazën e shpallës Allah Gjellewala. Edhe mes njerëzë, mbet në raporet e mjegulluara, të ndoshta të njëlosura, të ndyta, me lolle interesi, dyftyrsie, mashtrimi, tradhije, nëse ato nuk janë bi bazën e pastërtisë shpallës Allah Gjellewala. Andaj, kudo që prek shpallja, e shpall advent pastër nga virusat, nga mikrobet, nga bakteret, e këqia, që shkaktojnë smundje të ndryshme, jo organike, smundje shoqërore, shpirtënore, të ndryshme që ngulfatin jetën e njerëzit. Prandaj, le ta kuptojmë borën, edhe këtë bardhësi të borës, si një mundësi ideale që ta kuptojmë edhe bardhësinë, edhe pastërtinë e shpallës së Allahut xhallahu ala. Edhe kështu duhet të jetë i bardhë dhe i pastër ai që përton nga shpallë Allahut xhallahu ala. Nëse ne i themi vetes musliman, kemi besuar në Kur'an që ka nga qielli, kemi besuar në Allahun xhallahu ala që është në qiell, kemi besuar në Allahun te bare kota i cili domon zbret mirësi nga qielli. Atëherë padyshim se duhet që edhe në ne të mblidhet kjo pastërti. Apo, dhe timi të pasë në zamërën tonë, timi të pasërt në gjuhën tonë. Ma dhjo ne përmena në hutbe gjumas, begim kësa i radhe, thash, Allahu i din ata që në të pasër. Dhe përmena duke thënë se, kur përmeni pasërtin, zakonisht në shkën mendje neve të pasërtia me ujë, me detergjent, me sapon, me shampon, e me detergjent teshët, me ilojë, kështë më ratë. Po, ato aja pasërtia higjenike, po, të lumët. Thash, kjo nuk është e vetëmja, kjo është një aspekt. Po. Ku është pasërtia zamërës? Jo me deklarata dhe me përndenime. Me vepra, pra. Pasërtia zemrës nuk e pasuar nga urrejtja, nga zilija, nga lakmija, nga gjelozija, nga smira, nga shumë smunje të zemrë që e kanë gulfat, e kanë smu zemrë njëri të përnë. Në pasërtin e bojarist, në pasërtin e sinceritetin, në pasërtin e mirëkuptimit, tolerancës, e shumë tjera që realisht janë synonim dhe janë treguas i një zemrë të pasër.